Çlirimi nga pandemia ka rikthyer dhe aktivitetet sportive në Lezhë. Pas ditën e së mërkurës ka startuar kampionati në voleybol mes institucioneve lokale dhe rajonale, aktiviteti i cili organizohet nga drejtoria e arsimit dhe sportit në bashkinë Lezhë. Në këtë kampionat marrin pjesë 12 ekipe, ndërsa ndeshja e parë u luhet mes ekipit të medias dhe agjencisë së kadastrës. Ky është një aktivitet i cili zhvillohet nga drejtoria e arsimit dhe sportit në bashkinë Lezhë. Është një aktivitet që është ndërmjet drejtorive të Lezhës, rajonale dhe lokale. Në këtë aktivitet marrin pjesë 12 ekipe, 12 drejtori të ndryshme. Do jetë me sistem eliminimi deri në finalen. Në finale do jenë tre ekipet finaliste, do bëhet me sistem rreti. Sot aktualisht po los media me kadastrin, është ndeshja e parë e kampionatit. Pas kësaj vjen ndeshja e dytë, që është policia me qendrën e zhvillimit ditor dhe me radhë ditë mbazhdim do vazhdojnë ndeshjet tjera deri në finale. Kampionati i voleybollit mes institucioneve është thyrë në një traditë të bukur në qytetin e Lezhës, ndërsa këtë vit shihet dhe si një mundësi e mirë për të çliruar nga stresi i krijuar nga pandemia COVID-19.